Pejgamberi aleyhissalatu vesselam thot: "Me pas katër pesh, kjo dunja te Allahu sa krahu i mushkonjës." Sot mëri vëllazër, Allahu ja ka treguar robëve më shumë se sa ju ka kallzuar sahabeve. Po sahabët kanë mos bindje më shumë se sa neve. Sot me injizime ti mundesh me e pa krahun e mushkonjës. Sunë ka vëllazër, duhesh me pincet me e ka. Ka thon sallallahu alaihi wasallam: "Me pas dunjaja komplet." Dhe këtu vëllazër, dunjaja është termi i cili përfshin krejt. Krejt këto bukuritë, të madhështitë që kanë njerëzit sot i duan ato dhe luftojnë për to dhe ngritin mbi to teoria, thot pejgamberi sa me pas katër te Allahu, sa çik kjo? Sa ki kra? Po sa miza kon dunjo? Sa mushkonja kon dunjo? Po sa krahu i njanës mbi tyre? Vëllazër, ka të ti pesh krahu i mushkonjës? Apo verës veç i mshon ato? Nuk kanë pesh ato të ti. Dhe nuk i galim i mit krejt ato. Apo, thot pejgamberi sa me pas pesh, sa çik kjo? Sigur Allahu, sa çik kjo ta vlersonte? Kur kafiri ujësën për në këtë dunja. Dhe që i bije, se të Allahu s'ka për i shqit kërgja. Andaj ju apë Allahu me angër dhe me pi. Pse? Sepse ka posë provë. Allahu Gjellë Gjellalu i ka mësu për nga mbarë që ta shkelin këtë dunja. E cila vjen ndeshë për në palcë, më bërtham me sirën e sot që shikoj njerëzë. Këni pasët njerëzë për shemull, ti thu, së më duhet këtë dunja. Nuk e duhet këtë dunja. Kështu, drejt për drejt e thonë. Këto besimtar nuk e dojnë këtë dunja. Dhe pastaj von klasifikojnë terme ndryshme për besimtar. Mirë po vëzër, pejgamber, ka e kanë zvoglu katë shumë dunjajën? El Aliu El Adhim. Sepse ata jetonin me El Aliu El Adhim. Nëse lezon historinë e pejgamberve, cilin dush pejgamber? Pite Adem Alayhis Salam, dhe i pari i njerëzimi, dertë e Muhammed Esam, shetë e to se bazo akireti. E dek shumë e largët është kjo dunja. Andaj pejgamberi Esam, hadisa i muslim, ka than: "Çka ka mundë me këtë dunja? Shiko çfarë shpreje. Çka ka mundë me këtë dunja? Mali, çka ka mundë me këtë dunja?" Tha: "Shembulli jam me shembullin e dunjas është si një udhëtar. Udhëtar. Nalët të një pemë me pushupa. Vakti që ka rrinë në këtë pemë është dunjaja. E me njoni një udhë, tranzit. Qatë venin ku anë tranzit. Non qatë i shpijen me jetu? Kene shku këtë në aeroporta, po? Kime shku dhe të një vend tjetër. Edhe dush më zbrit dikon, tranzit. E i dhënë, on vetë pushus. Edhe kalon që tërkon. A e ndrejsh atë i shpijen? Edhe me dash me ndrejsh, slan me ndrejsh. Shpijen, ajde, atë, ku kime shkuar. E për nësëm thot, që, dunjaja me muet shon. Si kur që njani është unë këtë fend. Pak pushon, edhe hec. Ku e zëzë, të zotit? E njerëzit tash që këtë pushimin këtu, ha? Andaj ju dalin, andaj që kanë thonë, plot për filozofave, edhe për shkenstare, bashkohor. Se problemi njerëzve është sot, se nuk jetojnë me pyetjet pse, po jetojnë me pyetjet si. Nuk thojnë pse me jetu, po thojnë si me jetu. Ha? Andaj plot prej shkenstarëve që e kanë kundërshtuar darvinizmin dhe shkencën materiale, kanë thonë këtë problemi këtyre se s'dojnë me bë pyetjen pse. Andaj kanë thonë pseja nuk na ndihmon, po vetëm si. Çemu, nëse i thuti dikujna prej materialistave dhe sot prej njerëzve që jetojnë për këtë dunjë, e pse me jetu, thot leje këtë pyetje, ta kshit me qysh me jetu. Nëse i thu për shembull, më shkurt. Pse me bë parë, vëlla? Thot, ma vonë t'jap gjevap, një herë t'baj pare, ka dhëm qysh t'baj pare. E kjo dalimin mes besimtarë dhe pa besimtarë. Muslimani thot, pse ta kem këtë dunjo? E pa besimtarë thot, du ta kem, si ta kem? E për nga mërë vinë thot, e pse me pas? Po shka t'duhet? Po që e pate? Ku ki me shku me ta? Sa njeri ka pas këtë dunjo? Dhe më fund? Adhe emri Allahut, El Adhim, në gjurëmët që e i kalam për nga mërë, është se u zvuglua të rëshumë dunjoja. Shiko pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam kur i tha Jibraili apo meleku i vdekjes, po të ban selam Allahu jelle jlaluhu, a don me vazhdua në dunjë apo më ardh zhatin e vdekjes? Vëzër tani har për të kuptuar hadithet, nuk mjafton vetëm lexoni hadith, që na e dinë se që un për ta kuptuar çfar fjalë të mëdha ka thonë pejgamberi këtë çast. Jibrili ka thonë, a don me nejt Allah, pash Allah me pas njëri pinëve në smujë. Allahu na ruaj pi smujë dhe sharof të smurtë muslimanëve. Me pas kancer. Edhe të thonjë, ka që kije. Me tarë me leku i vdekës, apo do me vazhdua? A ishmi lekund, mi thonë, leve dhe pak. Së lekund është, vëllo. Me thonë, edhe 500. Ti shoha ato, mas 500 jetë që shkën më konë. Shiko dhe zë, këtë që to i ka ditë për në mësa. Para më no, me pas thonë kështu. Lem të ri me këtë umetin. Ka mujtë kështu. Lem të ri, që baj kajrë,
këtë umeti, që shtojnë do, apo mos më kanë, unë ju shkoni këtë. Jo, vlo, ka dek Muhammed e sam që ti ala po je musliman. A dhe mos e banë vetën shartë të vujudit. Nuk jeti shartë i kurkujnë, o dhe zër. Dili linë dhe del prapë dhe ti me dek. Kanë dek për nga mërë të Allah. Kër i tha kështu Gjibraili, që ka tha? La, jo, Belir Rafiq ul A'la. Jo, tha du me shkujtë Allah i maj madhi. Belir Rafiq el A'la. Qiko? El A'la, el Ali. Tha du me shku të ajë cili shoqëria e ti o më e nalta. Ska më nalë që ajë. Këta dhe zë smutët me bo posë janë i cili ka bindin Allah. Se neve me na e dhonë që këta shkruje edhe 500 vjetë. Ne e shkrujna. Edhe mësë më kanë ati e thirë në telefon, shkruje në vendem. Sepse e dojnë a këtë dunjo, e na të lidhë për këtë dunjo. Ndërsa për nga mbert, ishin të lidhë për Allahun subhanahu vëtë e alë.